basketbol. Arme të nisja. Ti vesh akon mai god me lu basket kërëm kone vëgëll, po s'kon lu basket, a e peqysh. Nuk shkej kërqysh. Po, Armen, ta shpak vonë, po me rëndësi ti e shfosha atë pjesën tonë dekorative që i ki në për rjetet sociale, po ju shëshërëmi nga një god të verës të në kesel. E këzën, prej i stogut, pjes, nga i rëdhës të cak. Valoj. Edhe njerë që a thesë s'nima mirë. Thash, që a dollë t'ju? Pa i nga ke thirë me vloha, ke rruha. Ja, me qëfar t'a rrume. E këzën, që shkallu të rrugës? Mirë. A pat kolona, se ta shprej që ka në orë mërgjimtor, e kemi po shpesh edhe krye qyteti puna blokohet, po kjo shaj e mirë që kemi njerës që vi në krye qytet. Valoj, kolon, sa dush, një ure gjysë kemë vanu, a mo orë kemë orë mirë, me kjerë kadar ka dole. Kjo Armendi ishë magnatë mdo këtë. Armendi këtu ndërë shpiz, dika. Sepse e në Prishtinë. Armendi u mësuki me kolona dhe në për Amerikë, po bëse që e ko që ashtu të lovin gjithë. Apo ju pytin, hala, kështu, kur kini ardhë dhe kur kini me shku? Jo, mu këmë vesin kur kimi më martu. A, sa vjet i ki? 25. A ju di, kur ka t'jo, ka në rrugë dhe ashtu mua. Se pengar kone, bre, i ri, fam, po. A më tregoni diçka, ka ju ka ardhë ideja, ty, Armend, mas pare, që mu bo aktor, imitor, s'pëllë shme thonë? Që atëherë kërë janë ise Covid-i, në më shëllën mrena, vedin. E onë e gjithë më konë në falë hajgaregjie, janë ise në këshere jeme, tha, bru, tha, nësja dhe ti. Hajt nja, ta na... Edhe unë mitë, qështu? Po edhe që të, mas 4 vjetë, asoja. Ti e këzën? Adhe më të kalzu drejt, pa pritë. E kom, i këqësha këtu në për TikTok, të njerës që bëshin TikTok, a kesha. Ta një dikur të shukë, më bëshin, hajtë bre, qita dhe ti nja, e qita nja, dhe zi, qështu meta që ashtë. Meta qështu ti qitë videot. Po, qëka është rëndësishme e ljerë, se po i numrojnë me miliona klikime në për rjetët sociale, kështu që videot e ty një janë duke u pëlqy. Cilat janë disa prej komenteve negative, sa të të mirat i kemi ledzu shpesh, kështu që të shëtë telefoni shtu apë shku në i komend negativ. A komendit negative, brut, me të kallë të drejt, asë nuk i deleti, pas nuk i këshyre, vëdim. Se së në shtita është i gjithë kanë mundosht, për veç e loqat e qa me bëllë. E tani ti që di që e negative, se mështë të shtu e shtu. I mështë e lesi, si të shtu e shtu e forë. Ne dim që ta është po blinë edhe klikimet, edhe followersat, edhe krejt. A ka ndonë me bo YouTube dhëtë në jarë në njone? Me blek klikime? Po, në fillim e tu, ose dhe shka. Që është e kuptush me mirë, po... Me blek klikime? Po, klikime, ose... TikTok? Po, TikTok. Po, TikTok si javlen, se për shemëll është shumë let, të vede një video, lovë po vjen, ajtë i bëdalakin me postu dhe e zënjera, vede, e merë me miliona views, për shemë e blek. Ska e sa po blek? Instagram, po jo. Po, a jenë shtrejt. Jo, me bu, komi ishin ka 50 tere. Me menagjoni feta, po. Që gjoni e? Veti menagjoni. Unë e kam një menagjment në Gjermani. Aha, menagjment në Gjermani. Ti Armend? Unë e kam një menagjer ke këtu, po ajo me kështet juve që adin prapa skino, me njerëzë. Shumë kanë në filime tuja kështu kur e keni po vetën që po dhezni? Valoj, unë për vetë e kom një vetën shumë mirë. Në filim thëshin që kipo bën TikTok, e marë, e sene, tani dikur. Edhe u largojshin njerëz, po tani dikur janë nisën mu ardha pete, a mu nështë nashtë ta mu ma pëllqy që të fatë mu ma bori, po sa nëj sen. Në fillime tona krej kemi përqesh, shumë e mendoj këtë gjak, kështu që ma vonja nisin me të dasht, kur e shumë që po ki sukses, që është normalja. Sa kofë ju merë me postu një video në TikTok, me bo gati, me editu ideja, se me gjazë dhëtë, ka gjako edhe një farë ideje me post, kështu ma kreative. Me të kallëzu me editu nuk i detaj fërë. Për shumë qyshem të nëjë qëtë e marrë një tip i kësojna, të si që këtë qyre të kesh, edhe të si kështë kejtë e shpia bëjnë atë një qëtë vesh hajtë. Frimzimit vjen qëtë për qëtë. Po, qëtë për qëtë. Unë jam të pri, do me thonë njemi tim, temin në TikTok të këtë. Veq a fëndu e shëllën e zanë? Jo, më të fëndu puna, unë e vete kërpova, ka unë puna, jo. Ti do me më se fëndu se këtë paska. Jo, në zërë një video për i këti. Unë është më përfshimi në farë video. Ishë më stanime. Dishka me beslimin, adi logaritë të mua në ajsen. Ta thiri beslimin, të hinë video me ta edhe kuj edhe jo punë. Perfekt, të konkurojnë cili po jesë ma shpe. Ta shumë. A keni qenë me që maharët ju dhe apo? Për herë të parë për shurë. Okej, unë mendova që një ka me që maharët. Ja, ti be. Kështu, a ishë një konkurentë të tjerë në TikTok? Si cili ka humërin e vetë, si cili ka artin e vetë. Në fillimet tuja, në tregonin drejt. Unë e di që na kejtë gjithmonë e kemi dikon parasysh ashtu si idol, po them.
a keni pas dikon që keni thonë po du mu bo si që kë? Edhe mi a marrë Naimi temë ose aktrem që apo disha ka bo? A do më të ka që? Jam do hajgargji, jam që mua me tarifi. E edhe pas mësafir natën e parë. Qysh është ai gjigja, qysh ko jamnin? E donë bërmërë që përshëndesim dhe. Ata dy mikqyra ata o ambeson se ditë e natë flej me video fare flisht e këtu sene. O shpëkënozi, o knosh në t'i këqyrë. I dole shumë të mdhej janë edhe i sholla i takoj një ditë. Me pas ditë mi thirë natën e parë bre? Po, aktor, jo aktor ata. Se jo. E shka po më intereson me ditë është tash po t'bo miral, adin se bon meçet ndryshme, si që thonjë big match. A merë një pjesë në për kësi lojë sa atytë, me sa e di, dërgohen gifta, këto dhuratat me i shqipëzu, shumë. A lunin erë ju meç? Të rallë për malë. Rallë për malë. Kur të lunin, so për ju vinë? Që po kjo është mërë, për na do me ditë. Dore dhe shikusi me ditë, në faktë, në ashtë e ndaj kushtjetër. Unë të kazaj. Që unë po du me njës një...